Kari. Një emër kar, që ke trans më për dhe. O, një këngë. Ajo edhe 1000 video në ditë, 1000 video. Në shoqja këtij aty. Jo, më ku këtu është. Apo si një psa? Që shta mrome, oj shoqja ime. E, ma fuqi ke vjen, më. Kush e kjo, Miqi? Do ti që kapa njënë mrëm këtu unë. Qa të tyre kapën e i pidh? Po. Shia rëm. Kush i ka... Ka shkruajt, e, ndërkohë i ka shkruajt ky, ciao. E ja ka lënë sen. Ai mos ta t'ja këtë përgjigjen e bona, thot. Qa thot ti e Milana, po ka i gjetë këtë adresën? Po i ke futur në live pra Milana, i ke futur në live për shpirt që e pidhi e mërëm shtëpia. I ke më futur në live. Jo me mua, më më. Jo se kjo e është dashnore e mërëm shtëpia, e kam këtu në live. A Mos e di kush ke besë ashtu se shev, shoku jon ke bjo. U që qova njonit pa dashmë. Je Si si bukur gjuhë tash këtu. ajo dora. Si trish të drill sumë 24 orë, në më që ta bëj Tu shit pidhim live, me ty të kam pa. Normal që ta bllokojnë. O dora mos gjuj. Hajta për milionet e tre. Gjuj ke bes dora jo mua. Po jo, ore, do me të gjyt ty ajo. Për të fusim Në jo fare. mos i bezdis njerëzit ashtu o bërë. Po ç'i gjuj mua unë si heq. Po mi më gjujtin e njonit pëse. Me keben unë. Po bajo, ku je zemra? Po e që nxjerr tabelën gjithmonë kjo. Po normal si dali bajo të pi hashash aty para, të pi gjonë. E qinë sa, ome? Hajta bëjmë lojë çunë, si të bona. Bajo në keba kam këtu. Po e di, e di, e di se më ka thënë Di më. kebe. E di se kam folë me kebe. Po se kam taku unë atëherë më duket kur kem qenë, apo ja? Jo, ka vjet para. I më shkatë këto bajo? Juve aq kam, ja... 2 vite, po. Unë kam dalë Ti qytet. je këtu? Kam marrë që në 2019 unë në zama. Po thotë jo. Në Europë shtëpia. Unë të kam thënë kjo, po se mban mend unë. Unë e di për 4 vjet, nuk. Jo, jo. Ka 6 vite, po që në 2019 unë. 6 vite, unë, bëj 7. E, ky, po ky, mbreti Bixhozi, do i kam parë një video në autobus, po kam qesh me lot, valla. Të i shajnë gjithë nga rob. I shaj në rob, to, valla, po disa kam qesh, se kam parë në orën 7 në mëngjes. Mos flit ashtu orë, po do, se të dalin. Po të vinë rob, se ju shiva rob, mu pi. Me rob, rob, me rob. Kur hypin në autobus, shohin dhe kështu të shtrem. Edhe vete Kisha si i ke jo, vete i kërkon lekë të biletës thot. A ta bëj stacion se s'kam lekë thot. Pa mirë, Se ta bëj, le, ta si bëj që na, këtë vari pyetje. kar. O mbreti Bixhozit, se nuk e di dhe si e kemi, po unë flas mbreti Bixhozit. Arenc. Arenc, po fal. O Arenc, dëgjoj çik o vlla. Tani Arenc, dua një ja, përgjigje o vlla, të bëj një pyetje, cila ka qenë për shembull komenti më epik që mund të të kem bërë në autobus o vlla. Direkt ja ka dhënë njëri tek goditje nga robt. Aty O nuk i Mr. vjen mirë. Pounds. Nuk i vjen mirë njerëzve se janë realisht njerëz pa kulturë. S'u vën mirë, edhe përplasin, bëjnë komente pozitiv, negativ, po ka njerëz nga më të ndryshmët. Po mirë o vlla, kur bëre atë video si ta dha ta bëj atë video në atë autobus o vlla. O vlla, pash në një fragment që bëra një rrugë nga 21 Kino Studio. Hajde pash bona, njerëz që hajde bona hypin- unë me mretin. Hypin si kafshë, o vlla, hypin si kafshë, edhe rrini gjithë këtë dera parë, Fatorino i thoshte po shtiu pak mbrapa. E shifte kështu shtremte. O pushku që na mreti. E shifte të kështu shtremte. Edhe kur të futen në autobusin i me radhën, e rob shira. U Elis, fala parë zemra, me i përshëndet çunat, ju rrit zot. Në kam parë atë video, kam qesh me lotja, kam dërguar a 20 veta, e vetëm shifet i kam thënë. I kam bërë dhe koment bilet e video, valla, me rrosh shpjekt, i kam bërë dhe Unë koment. kam një problem të madh e bajo. Valla. Kam një problem të madh i drejtohem drejt për drejt kryeministrit Edi Rama të hapi shtëpi publike, se po na kapin nëpër kar në autobus pidh motrat, burrat martur. E, po kështu, a bëjmë, a, se të pyeta edhe dje për këtë temë. Xhepa, a bëjnë mo xhepa, kështu? Te linja jo nuk ka, po janë disa linja që ka. Do jesh ti, thun, thu që je ti se ti le lek bixhës, ke shumë le. Ti vetë je fatorin, vetë bo xhepa. Apo jo? Kam 4 muaj që s'punoj me Fatorino, edhe më vrafti i madhi Zot qofse të ketë marrin ke fut durën në xhep tjerëve. Ti të fik derën në shoku. Të bëj, jo, jo, unë luj me lekët e mia. Këto si ke, këto, këto që janë me syse, kështu që rrinë janë kështu. Po jo, më vëlla, unë syze të shika, ma, nuk ka lidhje. Unë Ai po si thjesht ai? Jo, që syze të bëre ti direkt. Po, okay, me unë po t'isha, po t'isha i keq, do t'isha hap njerëz të vu. E ka, do shtëpi publike. Duke, ka qerje mashtrusi e burr, nuk e di pse e burr. Ka prerje mashtrusi më rëmshë. Unë mashtrues. Pa të keq, për zotin, pa të keq. Po nuk e di. Ka qerje mashtrusi, ose më duket Po mua. vlla, ni si them unë oke be, unë them se gjithë njerëzit që bëjnë bi- që lozin bixhoz fort po flasim e kanë çik mashtrimin valla. E kanë gjak. E kanë çik se është vet, prodhohet vet në Po atë bixhoz. situata të tillë burr. Ta Po, po, ta po, po me po. një pordh. Është si hoxha ta shpërla trunin. Realisht jo se jam e miri, po nuk merrem me shu gjuhën nëse kam frikë se të del tjetri të përplas kokën edhe ta bën Po pra borxh. ne pas më mos shajë ti se do të dalin e gamori mo sa ka zbrit nga mali Bobi të Po bë ça thua oke be, dhe ata që e kanë para të videon pra të buzin që futen vet ashtu kanë qesh me lot me rosh. Nuk kam shan individ, o kebe. Këtu në TikTok po parë, shan vëlla. individ, s'po bën gjë. Unë nuk shava një individ. Po po po. Ky shau të gjithë i qiu. Jesëm ka Sa i ri marrë pa qa. ka marru bombla sot siç më Thash se do rezistoj. Na Ato la. bomblat, në ato bomblat që pio? Ato 25 litërshe. Ka me shpërthy në ditë të shtëpia ajo bombla me mace, me qenë me mu. E më Do zoti s'na ka live këtu këtu vetëm kur të bëhet zi vetëm në ditë. Bëhet vjen zi. Vallai me plas ajo për zotin. Apo janë dy copë, janë dy copë. Me plas ajo. 25 litërshe 25. Dhe të shpërthen fytyra në vendi, o vlla. Po çfarë fytyrë më se vdes, po 5000 copësh. O mbreti bixhozit, po nai me ça merresh, o vlla? Ça ça bën me jetën? Merret me llaf, në të që them. Unë jam ë ë në Tiranë. Rri Matra, kam matra, matra. kam ja 2-3 shok që më japin një më japin një pag mujore. Kam ja 2-3 shok dikush ë Mr. Chicken më jep ë, Mr. Chicken më jep 500.000 lekë. E dikush Mr. Chicken blok. Po, e di. Ç'a po? Paçe të, të pazari i ri më jep 600.000 lekë, më japin rrog, kam edhe furr buke këtej në kombinat, më japin më japin 500-600 marr 1 milion e 600.000 lekë muaj. Bravo, vlla. Po si, për çaj merr këto? Për çaj bën? I vete i ndihmoj kështu, i çoj në i bukë, rrinja 2-3 orë aty shes. Çik atje, çik te vendi tjetër, po thua, a? Po. Edhe i marr pastaj të gjitha i çoj te kazinoja. Qinqi mirë pi shumë Ja, ja. Sa e kuqe, e kuqe zez vetë, o vlla. Pidh motrat, lozi me bet 10 japin 500, unë me bet 500 s'më jepi 500. S'do. Po vlla, ça ke kap na jena i dorë të fortë, o vlla. po? Ka Kam kap kap karin. kam, kam kap 55 milion 57 atë veti dytë. Kemi lon kemi lon 7 milion lek, po kur ka qenë të Sheraton. Edhe ata kur lush lek, japin pikë, domethënë lek janë ato, po nuk e hiq dot lek, po luan. Po. I thash atij shokët, futja me bet 55.000 që i motrë. Bet 55.000, 2 milion lek, kur vajtëm të 800.000 lekë që ne, 57. I rreshtoj të të pesta. Ta bllokoj, ë? 57. E kam bo video me aty, e kam hudhë. 55 milion lekë, po ça bëre me ato lekën? I lë prapë aty. Po 7 i kisha lonë. unë. Po 43 sa i bi? Po ishim dy vetën. 25 për kokë, 27 e gjys. 4 i kisha marrë Devi Rokat me fade, ja kisha marrë njërin me fajde. 4 për 5. Mora edhe makinën që kisha lonë. Si e rëmë, të lënë gjonat peng. Ashtu arrim bixhozi mor. Njerëzit kanë lënë shtëpiat në tre shtëpi. Po nuk je nuk je penduar domethënë, ë? Hajde Jam live. pendur, jam pendur, po s'kthehet mbrapsht, ç'të bëj? Po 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 flas nuk je penduar që mos lozësh më. Jam pendur o vlla, po Dhe nuk bëhet. tjetri çelësat të shtëpisë, o mreza, na gjë për kaq lek. Dy shtëpi e A kanë lënë kuptoj, shoqi. i merr 50.000, do të m'i dhon 55 atë ditë pse. Këto është, këto është levërdia, dhe mos të java, aty pastaj kërcet lufta. 55 do të më dhonë shifrat më e se pagu tjetri i zeqe heks las borxhe varikaj. Po mirë olla luan akoma ti tani? Me thonë drejtën kisha një javë pa shku vajta që parë lasha 200.000 lekë. Që kare. Po mirë, pak e lën, s'ke lënë shumë në krahasim e tjerë. 200.000 lekë o mreza më këtë kohë, di që do me thonë, o zama. Olla, për një bixhoz, për një bixhozxhi, për një bixhozxhi janë shumë pak. legu. Janë shumë pak për një bixhozxhi o ke be. Pa, ne na duket, po, po, po në shyqyr që na marr. Po. Kur lën 200.000 lekë ta, di këta gëzojnë ore. Është e keqe shumë. Amana, por e di ku m'ikëm truri mu, kur shoh ata me bet 10 o vlla, i jep 5 e mu, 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 mu s'm fut një treshe o vlla, një treshe nuk fut. O Milana, po hapi çik Whatsappin. Hapi një minutë. Ka shutiri. Bixhozi është bixhozi është për të qiro. Ke 200.000 euro i lë direkt. O devirova e ku je? Po ça mi është bixhoz e ishi mallkure që lum bixhoz. Oke, kjo shoqja ime është. Është i mallkure që lus bixhoz. A do ta mallkosh veten? Ku jo shpirti im, që të bësë mra? E di ku duhet të lozësh ti o mbreti bixhozit në Las Po, Vegas, merë, merë, o, me vesh të dhënë ai vesh, dorë të fortë. E kam ëndër dhe do shkoj shumë shpejt. O shpirt, dy dashnoret e mia. Qiti e pidhin amon, qiti e pidhin dasha, tha të lutem. Oh, go away. No, close it, close it, close it, close it. Look your pidhi, të lutem. O që ma... O bajo, shumë shpejt se peqinci e di. Ë, se kemi njeh po peqinci më njeh mirë. Shumë shpejt do shkoj në Las Vegas do los për qef. Ik futja atë një 2-3 mijë dollar atje për qef, valla. Po po do luj, po vaj, 2-3 mijë dollar do do luj më shumë, po do vete për Fut kush mrejnë aty me 2-3 Kam kapur, kam kapur Malzi. Aman. Malzi kam kam Las kapur. Vegas sepse ka shumë kompjutera atje. Po Janë vlla, kompjutera. Malzi salla me 16 veta, i jep jackpot. Në Shqipëri salla me 50.000 veta, i jep jackpot 100.000 lekë. Po ku los ti te Bixhozim? A ja, është Një hapë sot do dhe los të i vini se ato kompjuterët e tjetë t'japin. Ja, që parë lash 200 që nuk thash Jetë po karin djem, më shko ti le më keq. Re, rregulli është të kapësh ta që kanë lënë lek olla, ti vesh te makina atyre. Atje duhet. Jo, ashtu groposësh më keq. E, kush e ka pa të videon, i qull tek dorë dhe ja fut vetës, ba, me këtë do e që i qull. Kur mos ta haj menja sikur ti do kapësh ku ka lënë dikush. Kur? E kam provu unë. Kur? Po tani çfarë loje luan ti atje? Apo ç'të? Unë luj vetëm shtatët. vetëm shtatat. ë. A dhe nuk e... Shtatë shtatat hyri këti. jo. Shtatat dua unë ose du tek për tek blackjack me dealerin. 21. Tek për tek se po patë lojtarët ata ta prishin lojën. 21. Lush, në këtë lush. E di, e di kush është loja më e bukur olla. E di, poker i thonë Po amerikanët. WhatsAppin me Milan. Vetëm pokeri është olla. Po do të bësh lek. Thonë gjithë amerikanët që është lojë e mirë. Kam kapur dhe poker. Ja me me shokun e këtij të peqicit aty kur rri ai më merr mua. Ta qu pidhin foto ku të se be, ua, si që... Ba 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 Qa pidhi më re. Veç Zari ka Nga, jo, ruleta. pidhi, go. A jo Zara kështu. Po jo ça Zari o Zara. Qjerë të mbrugosët me foto, i Hajde, qiu go, motri i boni foto. Pokeri jo, pokeri, pokeri ka lek o burr. Pokeri futesh po të Jo, kesh se një mbrugos dorë mirë lajnë që poker. se më. Po si s'kam lujt o burr. Unë kam lujt poker në gjimnaz o valla. Amerikanët vetëm poker lozin. Po pokeri është loja më. Ma E e di pse famshme pokeri në është botë. loja më e saktë valla, se është lojë që ti mund ta kontrollosh. Po, është me rrezik, po. rrezikon për me gjëmu letrën e katërt edhe letrën e pestë. Po, po. Aty është komplet sekreti te letra në fundit, letra 5, duhet me i gjëmu deri në fund. E di, ka ish kishte Aty një ne lehen lekët, kur i gjëmon letrat, aty Kemi le pas lekët. njëri, kemi pas njëri në lagje, di qa presioni bënte ai në poker, olla, me rob shtëpie, qa presioni bënte, olla, për zë, Atë bëj dhe unë. Atë i luj bllofin. I nxirte të gjithë me presion, me bllofo, po, po, qa E. bllof jo? Po online, lu online? Po, re, luhet, olla. Jo, lash të vënë. Ky, ky. E po, A, lun online, o mbreti? Jo. Online duhet të luash, ti, olla. Numri jot është ky o BGZ plus 44 74 12 68 12 93. Okej, okej, pse e humbur? Kush ta dha? E regjistruan çuna numrin direkt, pa pa. Si ti vin njoftime tani atje. Po, unë ka, o, o zemra, i kam numrat rreshtit, ndroj çdo ditë, se kam problem. Më ka shpërnda dhe mu numrin. I kam numrat rresht. Ha me Milana, na çave kajmë, WhatsApp, WhatsApp. E pa mi herë, më qinë herë. Okej, me kush ta dha numrin? O, qa pidhi ku të zebi, kjo ka ikë për leshe shoku. Ui, sa më... Mësoj online, thotë, po qa online os los bixhoze. Qa janë këto foto me Milana, se na treme. Po shoqja jote? Me lojt poker, olla, pokerit kesh, kesh dorë të mirë në poker, olla, bën lek ja qirat me vështirë. Lek që bën lek shumë shpejt. Vëm vetëm ruleta i bën lek shumë shpejt. Po, ruleta po, i bën. I bën se është, po, Orena, tong në rulet duhet të lozësh me kombinime o burrë, se s'ka, të lozësh tek, tek, kështu se shumë vështirë. Ma vetë bixhozi, na lodhën atë. Orena, tong shapidhin. Po jemi futur me mbretin e bixhozit o burrë. Qa mbreti, O vlla, situata në Shqipëri është tepër e rënduar. Janë çmimet janë rritur shumë. E shi që thote? U ka le, u ka rrit djathi domatja. O Milana, të fut çariku në shpirt. Ka. Ja, ja, te filloi t'i bjerë me dora, ja. Kepja këto në live. E, kepja kështu, o ti. Kepja kështu. O Milana, të fut çariku në shpirt. I dëgjon dhe zërin vete, sa e ka thënë mirë ajo. Që nuk e besoj, ta besoj të paktën. Se nëse s'është e vërtet. Po ti dëgjosh ato kur je esë dhe shmik s'fare, po. Si shef kë bixhozxios. O mreze, po ti Jo, unë, unë e kam lënë tash e ke bë. Po çe ke lënë, ti dëqish në njënën? Për zotin. Të qish kajnë, do të qish, a qi transa ne, thy drejtë, kishin erë transa ne? E kam lënë tash janë, shife ç'a thotë. Ja. Mos e qit tu, ashtu bisedën. Shi, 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 tu i qit, mos qit era putalla goste ujë këtu, pse ta di tjetëri ke qiti. Është rusa, Rusia. Rusa lek më re? 150. Shi arab, me orar apo me tek të prishme? Një orë. Po qien lekët Që o ti burrë. po është i për një orë se që arab, tjerë të qish do ikësh. Po trepësh. Ku qi qënë ti o kajtë të qish ti pa Dy herë dy herë e këpusu, po për tretën s'pa lëmë. Për që ato E, qi. po, dy herë, dy herë të vete shumë se të kap 400 se ashtu. Jo, 150, dy shots, dy shots. E, dy shoca 300 euro, po. Për tretën thot dilte dera, po dilte dera, mos u kthe mbrapsh. I do dy shoca birazeri, me shefti? Okej, okej, na fal zemra, na fal, na fal, na fal. E që ma beti, o. E ka, po, kjo e ka në teres, dio 500. E ka në Ky u teres, prishtët me Arushën e Muçarakut. Kush o Arusha? Muçaraku. Kishin e kukull në një gjë kështu ti fut karin në mund. Lidhja me Rushat, ne burrë dhe këto na nxjerrin namin. Po i Muçaraku, qa bëj? Ai është në Terezi nalt vet. Ta ngjani ju të dy o për më rëp shtëpi, ngjani shumë. Ne vëre, ngjajnë si vërtet, o, Për mos e ke zotin kushuri, ngjajnë. E ke kushuri? E dy, imagjinoj ti shofësh të dy rastësisht. Me kesh kesh që tipash, që Ne kemi- tiparesh, që janë Po le të joni të të muz, unë jam i bardhë, dy ai është i zi. mashtrusat. Unë jam i bardhë, thot ai si zio. Dy mashtrusat. Të dy, ore, sikur me qenë vëllezër në bë. Atë fjalë nuk e kam. E lëm. Qa, mashtrus nuk je domethënë. E, pa ai, ai mu çaraku ja ka qira, ta i ka mashtru dynjan, ë? Ai është, Ashtu ishte koha, edhe prap sot e kësaj ashtu dite ishte koha, thot. Po ja I kam gjak. beson, në Tiranë. Va ato Florin Falco, ai duket si boss aty. ë. Po falso, falso. Ai që thot ti. Kush thot? Për çfarë më flisni? Tre shtëpi e ka. Për Ledionin apo? Myslim Shyr, 21, 21. Ledionin e rafën në 21 sot thonë. valla. Po jo, ore, le çka komentuesat çon ti. Aty ishte një shek, aty të këpusin zemra. Ai ka Kombinat. i biznes, ka i biznes që merr 3 milion lekë muaj thatë. Atë me PlayStation 3.000 euro në muj, dhe më thëmë po. E një 3.000 euro tjerë në i gol në i gjokë, kështu. Mos i shkathët dhe jo. E i lumë të vlla, kur ka budallem, pse? Po normal zemra. Okej, po është më vërtet një ju shkathët. E di e di zemra për sotin. Ai nuk ndihet. Një ku E, është, ai e erdhi ai këtu, erdhi këtu, erdhi ai këtu. u thotë e troç valla. Erdhi këtu. Ajo u thotë e troç do t'ju mashtrojë, çfarë nuk bën prapë i vën njerëzit. Po vlla, ko, koha sot me kanale njerëzit s'kan ku përplasen, bankat nuk t'japin. Po çfarë profesioni ka ai? Je plek me faj të burr. Ai ka marrë për ë, ka qenë mësues. Po varet se ai zgjedh njerëzit që japin lek, nuk i jep shpresim, i jep njerëzve që jashtë në një ua mami, se mi dal në njoni kështu si ja kthem më 100 lek. Po jo, uh, uh, Duhet me ditë ku mres, me dhënë lek me fajde, duhet të jesh karder o shoku. Sa filozof është ai. Ka Po bërë po po, burg ai. gjithë persona të tillë për të dhënë lek janë njerëz që mund të kenë biznese, sinceritet mund, mund të ketë në i Ka gjo, shumë, se po, lek me ka- fajde se do japësh 10.000, sa do të shqyej lekët tyre, me t'i shly, që me t'i rikthy 1.000, sa është, sa është leku fajdes, me sa përqind? Tjetri, qet tjetri zë zakun të ngrin, s'ke që thu ku ka lek o mreza, e pëson, mos i herë herë të Nuk pësosh. nxjerr tjetrin se zakon se para Të del në njoni 18 milion përqind të del në njoni s'ke që thua s'nesër men, ik thu Vlla, dokumenta vlla, me Ik mos dokumenta. qit gjona dokumente këtë s'bllokohet live-i. Me dokumenta s'ka, po s'po s'pate dokumenta, mos sa të kërkosh lek. Po çfarë Po, dokumenta o duhet me leku me ditë ku me fajde, dhënë leku lek, leku o me mre, fajde se- nuk ë, është është e jashtëligjshme, çfarë po thua? A kupton? Ti si e budalla deklarosh që jep me fajde, jap hua. Po s'ka lidhje më dhe ta japësh prapë nuk të figuron o burr, s'ka edhe me letra ta bësh. Po vlla, unë i marr kembes 5 milion lek borxh, kaq. Po, ku e ku e verifikon ti këtë? Dhe çip, i dhe çipun, një i kusht, Ah, ja dhe notarial. çipin mrën trup. Ka Po, qa pje notarial, botën e o, gjetë më njëri atë, mi mor lek di. Ti Vetëm- them ajo? Asnjë lloj Nuk ka notariali o shanse burr. mo me gjetë mo thonë, ku Pritje në kebe prit, o dore. nuk mi vu çip. Ka bëj fare, s'ku japin njerëzit me noter kështu o burr lekë me fajde burr, s'ka shanse. Si pën. Me noter, ndoshta me noter, ose me një gjë, se s'ka mundësi. Ata që japin me noter olla janë kanë 4 milion euro o burr, s'japin këta që kanë kështu o burr. Po nuk i dihet ç'a s'ka burr. Flasim Duhet kot me për pas këtë o ditë zemra. që- Si jep leku me fajde se të qet tjetri hekri në fund. S'ke ç'i bë. Po, e ke këtu me notari i tham, se në lutem mend. Po, ashtu bë, ashtu bë. Qysh e vlla sa kam këtu? Që të nëse e keni muti, do të jap të jap. Jo, dorë. ashtu jem rregull, se ashtu pastaj ke drejt mi bë ç'a dush. Po, që- Me që- noter me gjona. Po kështu po kër, çka kërder me lekë të mia të bësh, nuk bën asnjë kërder me lekë të tuaja. S'ka shans. Jo, ne po themi këta që merren kështu jashtëligjshëm o burr. Po vlla, po ai s- nuk të jep ty mu. Ai vetë atje firmos, e ne Ta gjëra ka jashtë lishëm Shqipëri, ka në gjo, wow. Po, po to, ato rusët gjonat, a janë, a janë të ligjshëm, nuk janë të ligjshëm, besoj. ja, ata bashkëpunojnë. Pse ato thonë, nuk është njoni që i ma pagu shtetin me lek mos t'i kapin? Ato kanë dëm, sepse Çdo gjë e jashtëligjshme është është që u ka korrektu. Korruptu. Çdo gjë e jashtëligjshme është e korruptume. Është dikush aty që nuk del në skemë, dalin Normal. dora I 2, të bën 3, të 4, të 5, të 6, të 7. Nuk del Bobi në skemave, nuk ka shanse. Mu mor Vetëm- vesh, kur ta morin vetëm i vesh çojnë- kush është, vetë kur dalin e erë, mas 10 vitesh në televizor, pëse, I varen çojnë ka. lekët fund mujit. Ka kush i çon lekët, nuk prek Bobi gjona me dorë. Lek xhirosh, prek lek vet lek të veta Bobi. Ato që janë të huaja për mendimin tim, ose i kanë ai person ose Po punojnë që e thu ti o zemra, do jetë në njoni që ka ja 40 cop, ja 30 cop, ruse, romune, italiane, gjone, i ka për ta 5 alidem, 6 në kombinat, një është e. Ku ka shanse mu bo dy konkurencë, o mresa konkurencë, dunë mu vra njerëzit pëstaj. Është, o zemra. Ai do jetë në i kokër e Diramës, aty që tall karin e Dirama e ka bo si në Europë. E Po Dirama s'ka nevojë Dirama të merret me 3 milion që në muaj, okay, po ç'a thua? Por ti që në është një, po them, një miku e Diramës, në i gjua e forës ka pjellë në onë njëri mi bo këto gjonën, që thu ti, Ka si doli loja? i, barazim. Euro. Unë jam kundra këtyre sistemeve, dua të hapën sa më shumë shtëpi publike edhe të jenë me çmime simbolike, jo 300.000 lekë. A di si janë në Frosinone, janë me shtëpia druni, edhe janë rresht, janë rresht janë 20 shtëpia dhe i ke aty jashtë me karrike. Është tek rrugis pa rrugdalja ja. Aty, te rrugica pa rrugdalje, si është shtëpia fundit të rrin këta. Kush e din e din. E, dhe shko aty i zja vet. Hola! Kush i ka më lirë, Greqia apo Italia? E? Greqi thon ka dhe 20 euro. Kalo një bohola, kalo te tjetra, privet. Harasho. Jo, në Greqi janë më të lirë. Po. Sa shkojnë në Greqi për shembull? Po ja, si thot kemi na 20 euro. Po mirë, ashtu ke edhe këtu për atë punë, edhe këtu ke 20 euro. Vina njoni që qeni të bëhet çuna e muhabet kurvash. Muhabet e koto me shifra beqis. Të bë muhabet leku pa 200 lek në xhep. Dhe në Itali ka me na 30, po i mungojnë Të bë muhabet kjo pa 55, të bë muhabet e 50 mijë euro. E pa 200 lek në xhep. Ato muhabetet bëhen kur i ke lek në xhep, nuk është kjo. Karin pjellë dhe, të kishte halla koqe. E janë shtu e baja. E, që të bësh e më? Po vlla, po dhe këtu në Itali ka me na 30 euro thot njëri, jo, po i mungojnë na 2-3 dhëmbë. Po. Është me bole, janë nga ato me bole, pjellë me bole. E, i mungon nga këtu e këtej, ke pasur e ka gjysëm. I ka Po këtu i janë ke janë parasysh sa- perdet që hap njërën anë të perdeve dhe duket ana tjetër kështu bosh? Mu si perdet e shtëpisë i kanë dhënë. Ja, re, po. Po qa kurva është burr me rob shtëpie, po mos ikni të qini Kurva, në blekun. kurva gjithmonë është e bukur. Me Mos afton ikni- të jetë kurvë, kurva gjithmonë janë të bukura. Mos ikni të Vetëm qini të në jetë blekun. kurvë, se mos me qenë kurvë, mos me talon. Dhëmbë domino. Është shumë tut. Dhëmbë të Google të shapë, të domino. Po qa vajde është të bësjane. Po kohë. Muhabet kurva. Po era e muhabet, ku di unë, po këta ku janë këta kozaku e këta të gjithë? Ku janë, ka humbë fare këta. Shofin Big Brotherin e Kosovës, më duket. Kozaku me 600 veta në live, çka bërë vaki, o vlla? Ka mu 700. Po ti ke pas gjithmonë, o burr. Unë vetëm njëherë ku kam hyrë me patriotin tim kam pasur 2000 veta live, 2500 veta. Qa ishe duke bërë, o vlla? Muhabet Me kë patriot, o? me Lucianin tim. E na Lushnja jeri? E njoh këtë këtu në, më fal në telefon. Po vetëm atë isha unë live, po bënim po qanin hallet e lushnjarëve, dy lushnjarët bashkë. Muhabet shalqish. Dy Ta ka shku kile shalqinit. Okej, me Nuk koha jete nga sotme, të lushtarët gangster, o mreza. Ti e për një shalqi vaj ka. po, koha e sotme tregon që nuk ka muhabet gangsterash, ka muhabet TikToku. Po realisht ka njerëz që. Mre, se nuk jeti nga ato lushnjarët gangsterë, ti Por unë s'po them për vete, valla, po burr veten time, po them që ka njerëz akoma që ekzistojnë. Po ti tani rri në Tiranë tani valla. Në Tiranë. Historikisht lushnjarët i kanë pas gjithmonë i përgojojnë, i bëjnë. Po jo, ore, se për leqa përgojojnë. Jo, se lushnjarët janë kardera. Se s'ka pyll pa derra. Çdo qytet ka karderrat e vet. Kam unë, kam unë, asa shokë nga Lushnja. Mm. I kam unë këtë të lagje. Nuk i përmend. Çunat kanë pjacën, kanë pjacën me madh 100 euro të hec mal, të Nuk i përmend emrin e tyre që kam unë shok. As emrin s'e përmend dot. Allah, sa ka që s'njifen në shë. Po kebe, unë do hap një biznes këtu në Tiranë. Mos e biznes, për burrë, mos biznes, po të kërkoj mendim. Me mashtru, pse s'hap shkollë me mashtru rob? Po si të bëjmë, si të mashtru. informacioni 433. Po vlla, po ngjoni po ka lekë i për dush. Po për dush ka gjithë lek për dush, po për këmbësh nuk kemi. për dush ka gjithë. Ka baja, për zotin. Ka, ka lek ai se di unë o burri, ka kap na një, ka kap na një telebingo sot. Po ka budallë në Tiranë sa dush o mre, dhe dy sa budallë. Është ajo që thot Kebja. Po vlla, e disa lek kanë Tiranë o burri, po njerëzit janë. TikTok sa budallë janë njerëzit ça manovrimi. Tirana ka shumë lek o vlla, po njerëzit nuk dinë. Nuk gjehet budallai më i moll në Shqipëri, nuk gjehet se konkurrenca pa fund. Unë budallë me të myt o mreza. Ikin shesin tokat, shesin bizneset, dalin të rrëbon. Kur bje fukarai më lek. Mirë. Ë? Fukarai ka zemër të pastër. Plaka burr vari kajën, po le ç'e bë. Ore, ky i gjo e bën se ka i dhe qerë, nuk e di pse, ky dhe Ledioni të dy. Këto i gjo e bëjnë. Po le Ledioni e ka një biznes të parin, nxjerr 3 milionë lekë. Le se se le, ka biznesin e ka kështu e kot. Unë fatorino punoj. Si faturin, thot, a e shef, nuk do me fol, ky vetëm aty ngecet e faturini, gjë, po pse e budallën aty? Ky mund të punojë fatorino, po është në një linjë kështu që s'dihet fare, na një që i Ky, ky bo xhepa 100%, ky bo xhepa, se çdo autobus ka xhepat e vet. Po, bravo, Edhe zoti, ja, xhepat, qoftë- a- a- ai po, që bravo, bo zoti, xhepa nuk e e bo. bje shoferi i autobusit, vetë shoferi i autobusit i futet aty. Ai Ja. komandon gjithë, ai komandon. Vdeksha vet, qoftë se ka vjedhur, që- vdeksha vet. Po mirë, dhe po ka vjedhur, çka ka vjedhur? Tirana dhe Durrësi shquhen për xhepa. Unë jo, për vetë time s'kam bo xhep. Po vetëm Tiranë dhe Durrës ka autobusa, s'ka në vende të tjera, marka. Ka dhe Po Vlora, pse s'ka Durrës. se s'ka linja. Sa la se në hap linjat nëpër qytete tjerë? Po ça linja është apo linja me tre veta në autobus? Verdh, autobusi po them të ikësh, të ikësh për shembull për në Kamëz qia rob 70 veta në autobus, o valla, s'me rob. Sa? 70. Vetëm bileta vjen 300. Ç'të thua? Biletat grisura vjen 300. Herë 5, 1000 veta, 2000 veta në autobus. Biletat, biletat vjedh. Aty si. Atje po, atje bëhet goli me të gjithë A di pse, a di pse i gje vet, i merr vet, i gjen ato biletat ashtu dhe i jep. I shet punës, pastaj pap kapi top nga biletat e vet. Vet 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 vet. vet. O kebe, po s'merrem me 400 lekë unë, o kebe. Ti, po ashtu po, ti s'do nuk është do marrësh një, do heqësh një biletë, do heqësh 100. Po. 100 bileta, 4 4 se bie, 40000 lekë. Po. Po jo, keme se ka kontroll. Rruga parë. I jep çdo rrugë 40000 lekë. Ka kontroll, o keme. Ka ka. Rino të bëjnë lekë shu ja qi rrofta zonë. Çdo rrugë nga 40000 lekë. Sa hypën Fatorinot, Fatorinot, pa, po, Fatorinot, Fatorinot s'japin fare biletë të marrin lekë të bëjnë kot sikur të shikojnë kështu, pa bëjnë kot. Po hajdut. Ishte kur ishte, po tani s'ka më. Oli. I ke lënë lekë të e biletave në bixhoz. Ja, unë luj me lekë të mia. Ke besë të kjo shugu. Këtë me fut punë këtë shumë. E di si, e di si thot ky mbreti o vlla, thot unë luj me lekë të thot fiks si puna jonë o vlla. Vina gjujnë edhe gjujmë ne njerëzve të tjerë dhe themi, je ore me lekë të mia los. Po, Ne vina gjujnë këto i gjujmë të tjerëve ne o vlla. Je në leshtë live i shkoj gju vetë rrit levelin që janë, do po TikTok nuk merrem fare me TikTok, unë. S'merrem punoj, fatorino punoj. Po për po po Justinin, ma ke pa në vërdall? Kë Justin? Justinin, shokun tat. Pse? E kam, e kam edhe unë shok. Kush Justin? Justinin në burr. Ça mbiemri ka? Po le ça mbiemri ka. Ça punë bo ky? Mjeshtri. Mos më thuj që e njoh këtë ti? Po, e kam shok. A, mos e thot ka. Ai më ka dhënë ide pa para mu, kur kam bërë atë video për bixhozin që ka vajt 3 milion veta. Kombinat. Lere se të ka shkruajt një shoku im aty ty Justini. Ka shkruajt një shoku im ty aty. Ore Jo, Luka. se po se njoh pa vërtet. Sa ve, sa veta mund të keni mashtru bashkë? Justinin unë e kam njohur nga dikush tjetër. Ai kërkoi mua Mjeshtri mashtrimit e zemra? Me, mjeshtri me dedikimeve. Mhm. Mm tu i meditu është... njerëzit që jërë, tu ja, tu ja bo trunin pordh. Bravo. Dhe sidomos koha sotshme gënjet, sepse ai ai ka dhe një zanat bukur, psikolog gjasme, që të gjithë kanë nevojë për psikolog. Mm -hmm. E të shpërla tru të shuku, ta bo me një pordh. Më tha mu ma lërë të manë... Ma lërë të menaxhoj TikTokun. Ato janë hipnotizuesa. Të flasin me iluzione. Ika unë. Ciao, ciao. Respekt apo. Ku po Ika, ikë ika, më? kalofshin, ika, ika, ke beo, më pëlqen si ika. Ciao. Po mirë, ciao mreza. Po ku e njeh ti Justinin po të ka komentuar në joni aty? Po jo, se më se e njoh, unë o zemra, e njoh. Ku e ka dyqanin Justini? Kombinat pra? Ja, ka shpinë kombinat. E, shpinë më se thash dyqanin. E, ore Luka Sotiri, ti i komenton kepes aty? Po. Ore, po telefon. Ai më thoshte mua që do ta menaxhojmë bashkë TikTokun gjys për gjys. Që mashtrusi ka desh me të vjedh lek të gifteve. Je përfitime ti nga TikTok? Ku hyj unë TikTok? Ta dhe unë vetëm njëherë kam heq 50 euro. Ç'lidhje kam unë me TikTokun? Ti ke biznese të tjera? Po jo më punoj fatorino. Fatorino kur dal në njëherë kështu kur kam kohë. Më jep një shok në 10 në kazinoja, haj lek të atyre. Ati ka mirë rrugë të lish, nisi që këtë të shtëpia, këtë të Po Bobi, po ti pse i shkruan pse i shkruan ashtu? Okej, be. Na jep një ide të rri dhe unë TikTok bëjnë unë i leko për se gjunov. Po, dil lyp me stil. Si ta bëj? Po ti të një ti e mashtru, se se s'është nevojë me të mësu. Mos e shani kështu ço. Si të kërkoj në i lek, deri sa lek mund të bëj. Vetë stilin e lypjes. O Ina, qa bo në mresa? Që qa bone ti, si je? Po janë shokët e mi. Okej, në rregull, si jeni? Ja. Hajde deri në dy jam live edhe po dal. Ma kur rri sa dush, i kur dush, bo që Si dush. okej, be, si të kam? Mirë, po ti. Hajde Mirë. bëna bashkë. Hajde patriot, ne dy, Lushja Peqini bashkë. Po Bruno, ka bo... ka bot Bruno. Ma qa që këtë meme që ka bëj? Ka bot Bruno, o bixhosi. Njerëz herë tresh kemi, like, like, like. Halo, se Bruno? Bruno Lila. Ky big na ka. Bruno është, është atje ku do shkoj e që të ka shkruajtur ty. Herë treshi njerëz, herë tresh. S'vjen këte ka muaj, se i kam bo blokun aty. Bobi. Pse? Të, të, të t'i komentuar dhishe të gjitha, e? Ke bo këte, ke bo. Mi Po, komentuar këta pra të janë- e lexoj të gjitha. Ta janë shqiptar, niveli Shqipërisë. Me Mecit ka bo fala. Këto janë niveli Shqipërisë. E se dhe këtë të më mërë me llafe, boni kë këshu, tha, ky, iku, ky, doli ky. Po tjetër, qa ka bo, o lë, qa ka bo, se... A e shef, unë i diktoj edhe njerëzit edhe kush komenton seriozisht, se qa s'thënë kështu, a e shef, unë du të me ditë se... Qa me lexu? Jo, ai, ai Luka Sotiri nuk komenton gjë, se është shumë i mirë, pa ai Bobi. Ai Bobi që s'kalon njeri pa mashtru në Tiranë me faqe llotosh. Be, në tregon e gjë që ka bo kështu, ama. Po kur ta marrin atë ta varin pemë kështu siç është. Kam për ta. Se çka ka bo, man, çka ka bo? Mashtrojnë njerëzit, bie bun faqellot është thot me 2 milion kredit i lunës kap. Tu hym borxh kot pa lidhje. Po kush të falë sot? Ato të vrasin për 30.000 lekë, jo për 3 milion. Po çka kanë thënë tash? I kanë lënë një afat pagesa. Po këti non. E? Po tjetër kështu në i gol, ça u ka bo në njoni në i gol, që i ka bo në njoni, ça? Dalin këto fsheshaxhiet natën, Mhm. lejnë telefonin se aty s'ka njeri për shembull nëpër lagje. Lejnë Ja, po telefonin vjen këto. ato pastruse. E ven, e ven telefonin me muzikë, gjë muzikë, shkretat e lejnë larg edhe fshin. Vete e merr ky. Parën ti? Ua, ça po, më. Vete i merr ai. Ato një tre, Jena keq fare boti. një tre pastruse i kanë denoncuar Jena këto shumë pse. rëndë. Një tre pastruse i kanë denoncuar këto. Për të bë burg për telefon Samsung J3 si e rëndë. Aty ku i ka marrë s'ka pas kamera, se kishte Të bo kamera. për Motorola Beta, la burg 2026. A la ekzistojnë këto lloj gjonjesh. Edhe këta që s'kan ç'të bëjnë të merren me llafe, ç'të bëjnë ta.